Always. Lexohet tek bluza e Gertës. Goca mirë e kaluat? Shumë bukur. Të qeshura gjithmonë diellore vajzat. Dëgjojmë komentet e pandit. Si të dukën? Më natyral se çkanë stonuar sot, nuk kanë stonuar ndonjëherë. E po, këtu tashi nuk jam dakord unë. Seriozisht. Këtu nuk dëgjohet mirë siç dëgjohet në transmetim, dhe është normale sepse në një sallë soundi kthehet mbrapsht, kurse në transmetim nuk ka as duartrokitje, as akustik. Me fjalë vjen pastër dhe ndoshta kjo nuk është gjithmonë gjë e mirë, dhe po kam përshtypjen që publiku e merr parasysh këtë. Kështu që nuk mundem të jem kaq objektiv dhe të them sa perfekte ishte, po ishte goxha mirë. Kuptohet se kishte defekte, po ishte mirë. Komentet e tunës. Grupi Natural për mua mbetën vajzat më urbane, ndoshta që ka X-Factor, ky edicion X-Factor, kështu që nuk çuditem as pak me përzgjedhjen e këngës që kanë bërë ato. Megjithatë sonte më mungoi gjyre vokalit, interpretim, performancë, sepse ishte një këngë shumë ritmike, edhe mund t'ju dëshiroj vetëm suksese sonte me votimet vajza. Nuk ishte performanca juaj më e mirë, t'ju them sinqerisht. Ju prisja shumë harmonike dhe të lidhura me njëra tjetrën, sepse ato notat e ulta, strofat që ishin në notat e ulta, nuk është se ishit shumë bashkë me njëra tjetrën, sepse isha njëra bas dhe tjetra ishte në oktavë, sipër. Megjithatë, ti Nora e ke mbyt me ato vokalicat, e shpëtove grupin sot. Alban, do shtojmë diçka? Unë isha më shumë në dilemë për këngën. Për zgjedhjen e këngës, e cila është edhe e vështirë, edhe e thjeshtë, nuk është e lehtë për një grup. Duhet përmendim që janë 5 vajza që duhet mblidhen bashkë dhe nuk për shumë arsye, nuk kanë pas mundësi të punojnë si zakonisht, duke qenë dhe festat mese kështu me radhë. Kjo është për të thënë. Performanca mua më duk e saktë dhe sidomos interpretimi nuk mungoi. Ishin gjatë gjithë kohës të qeshura, mimika ishte gjithmonë perfekte në lidhje me fjalët që ato po këndonin. Unë dua të them këtë, që këto janë 5 vajza në radhë parë shumë pozitive, shumë të sjellshme, shumë të dashura dhe në harmoni perfekte si profesionale, si personale me njëra tjetrën. Këtu jam në një tet lavdrimi, me që janë të sjellshme, të dashura. Pse, nuk është mirë që ta di publiku edhe këtë?
Un tani, deri tani bëra vlerësim në lidhje me performancën, pasaj thash janë vajza, shiko, a është e rëndësishme në këtë biznes të jesh pozitiv, i sjellshëm dhe punëtor? Është absolutisht, të qëndrosh me kopën e tokë, po unë më duhet mirë këtë gjë, po. Për cilësh pozitivitet. Po nuk kam zbuluar asnjë pjesëmarrës të X-faktorit që të mos jetë pozitiv. Më thoni një. Ka ca të vështirë që në fillimet e tyre që... Po ti nështë nuk i një pandi shumë, ta konkurent, së them unë. Janë, ka dalime, ka më beso. Jo, ti merë shembuj sa duash edhe nga ta element që ke pasur vjetë. Jo, mirë, shiko, që në tjetë kanë qëtë. Me një fjallë Albani tha që janë të kompletuar asi në aspektin personal. Pikërisht, unë tha asi në janë në harmoni si profesionalisht, si personalisht. Por nuk përgjykojmë për atë, përgjykojmë se si kënduan të anë. Po jo, pra, në një grup që të mbijetoj, është rëndësishme se janë 5 veta që rrimë bashkë. Kimia është më profesionale dhe personale. Se përndryshe zien, janë karaktere të vështira dhe nuk shkojnë bashkë. Por, duhet përmendën gjithë fundit, se ndoshta u zgjata. Kanë shumë pak kohë që njihen. Soni ka qenë vetë në grupë dhe e di që është e vështirë të jesh në grupë e kështu me radhë. Po, absolutisht. Duhet kohë, Soni, apo jo? Absolutisht, duhet të mbështes në ato që pëthoje që janë të sjellshme tjerë, sepse duhet të kujtoj të madhin e muzikës botërore, muzikës pop, Michael Jackson, që përveç talentit të tij, njihej një njeri me këmbë në tokë, njeri që falte dashurinë dhe që ishte gjatë gjithkohës shumë i sjellshëm. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme sepse ju kompleton juve si artiste dhe në marrëdhënie me publikun. Le të shpresojmë që të kuotohen mirë në bursën e votave të publikut natyralet sot edhe për këtë vlerë që Albani ndau me ne. Ja ku janë Tringa, Altina, Nora, Aida dhe Gerta. 5 vajzat e natyral presin votat tuaja, suksese edhe paçifat sonte.